Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Endri Meksi, pronari i këtij televizioni, është sot me mua, Baton Axhiun dhe Andi Telën, në pjesën e parë të këtij emisioni. Ka ditë të tëra që Endri Meksi, pronari i televizionit ku unë punoj, del dhe flet në televizione. Këtu dhe në televizionet tjera. Në televizionet tjera zoti Meksi, mirëmbrëma një herë. Mirëmbrëma vëllai. Ke qenë? Jo. Po dhe mund të jesh. S'kam ftuar. Mos e thuaj se mos të nesër fillon të del në të gjithë se... Po më ftuan do thuaj. Pra, me thënë drejtën tani, një diskutim të gjerë ka patur Meksi ditë të tëra në televizionin MCN TV, dhe kjo është dhe arsyeja që ne e kemi thirrur për të biseduar dhe për të folur çfarë konkretisht, se çfarë po bënte, çfarë kërkon realisht Endri Meksi. Do të përpiqemi nderuar teleshikues me një gjuhë të thjeshtëzuar, pa terminologji teknike shumë, për të kuptuar çfarë zoti Meksi është duke kërkuar dhe çfarë është duke bërë. Pra, tha me Endri Meksi, Andi Tela dhe Baton Axhiu, faleminderit shumë. Tani, si që thamë, ju kemi parë në shumë programe televizive, të ne, keni ardhur dhe të ne sonte. Për para se ta nisim këtë bisedë, unë dua të i spjegoni edhe njerë publikut, sigurisht ju keni bërë spjegimet e gjitha, por dua të i spjegoni edhe njerë publikut pse dilni ju. Pse dilni ju në këtë pikpamje, ju mund dilni kudore, se kjo është drejta juaj, dhe drejta dhe sidomos pronar dalin kudo e gjitha, ti luan këdhe rolin e rëndësishëm të drejtorit të përgjithshëm të televizionit, është, më me thënë, është dhe një arsye shumë për të dalë. Tani ju dilni për problematika që keni vetëm ju, apo ka dhe ndonjë interes publik të këto gjëra që flisni dhe thoni? Ne mund të pranojmë në emision tani pronari i televizionit do të dalë, por këto janë dhe probleme, mendoj unë, të interesit publik. Tani, ndryshe nga shumë të tjerë që dalin, në vendin ku ne jetojmë, për shembull, ka dhe figura që dalin në televizion që unë s'dua ta them se kam punu diku, ai nxirret edhe familjen dhe fëmijët e gjithë, ti nuk e bën këtë punë. Shumë pak nuk, janë ata që nuk e bëjnë. Po dilen, nxirret e gjithë dhe vinin edhe në përqoka kështu në për këto. Më këtë shishikesh, në për aktivitete, ndanin dhe durata për ritneria, nuk e di për gjithë tjera, por këtu kemi një rast krejt tjetër nderuar teleshikues dhe ne do ta shkojmë dhe do ta ndjekim me interes aq sa zoti Meksi do të na sqarojë dhe shpjegojë. Pra, arsyet që ju pse dilni dhe flisni. Për këtë rast, rastet që përmendë ju, se për të dalë keni drejt. Për action. Për action? Për action ka qenë dalja kryesore, apo shumica dalive dhe për pjesën e basteve. Dhe bastet. Po, në fillim nisi si një shpjegim mbi një situatë më së shumti personale, por në vijim janë përpjekur që të trajtoj aspektet publike të sajat, pra ato çka kanë të bëjnë me action dhe historinë e basteve, se nuk ka sens të fokusohemi tek arsyeja pse në fillim ndezi interesin tim. Kështu që kam mbaruar edhe pjesa personale dhe vazhdojmë pjesën publike. Dalet 15 dalet e fundit kanë qenë të tëra për tema publike të dosjes së akshit. Kaq. Dhe ju jeni sigurisht më keni interesat aty, jeni një biznesmen, dhe biznesmeni ka interes të veta. Kam një tuf interesa, po. Sigurisht. Kjo s'ka pikë dyshimi. Ju jeni, tham, biznesmen dhe është e drejta juaj të dilni vërtet. Tani, si ju përgjigjeni ju atyre që thonë që juve ndoshta mos janë prishur dhe interesat tuaja? Për këtë dhe dini denonconi në medjen. Ju a keni marrë vetë, a keni qenë punë me të akshi, me tendra të akshit, dhe si kanë qenë garat aty? A kanë qenë garat të ndershme, apo si që ndodhë rëndom në vendin ku ne jetojmë Meksi, ku përgjithsisht, jo vetëm akshin po diskutojnë sot, por përgjithsisht nuk është se ka ndonjë garë të ndershme edhe. Mund të them që nuk është se ka garë të ndershme, se do ishte e gabuar t'i bësh të tërë njësoj të tëra procedurat, ka problematika, unë të akshi era fundit që kam qenë fitues
përpara këtyre muajve të fundit ka qenë 2021 dhe jam rikthyer në 2 procedura fitues në fund 2025 dhe fillim 2026, që kanë bërë me internetin, ku nuk është se janë shumë kompani që garojnë dhe është paksa më e lehtë. Te pjesa e sistemeve informatik të Akshit, gara ka qenë shumë më e komplikuar. Dalja ime sot nuk është për shkak të atyre procedurave të pafituara, se sot do kisha dalë që në 2022. Është gabim ky lexim. Le ta bëj kushdo janë të lirë ta bëjnë, e bëjnë në Facebook, e bëjnë nëpër media të ndryshme, as më afare. Dalja ime sot ka qenë për tjera arsye, ka qenë për të shtuar televizionit që unë drejtoj, MCTV-s, ku dhe kam investuar, siç e thonin ca miqtë e mi, investimi i jetës. Kështu kanë qejf ta shprehin ata për ndesat e tyre kur i mbrojnë, dhe ky është investimi i të time, dhe pse mos ta mbroj me më shumë cilësi te pjesa e kritikave të dosjes së Akshit. Dhe për të hequr një farbare, një pjesë të stafit, cilët në fillimin e daljes time, duket si një histori personale i çik jo e zakont, as pak e zakont, dhe unë nuk doja të krija një farbare dhe shpirtërore që duket si kur mbronin diçka jo shumë të justifikuar timen. Që më normale, më e sakt mendoj, t'i veja ftyrën akuzave që po bëja, kaq. Ja, ju keni të drejtë të çka? E drejta juaj është që të dilni dhe të thoni çfarë mendoni për problematikat që keni dhe aq më tepër kur ju keni patur bizneset po flas më problematikat e mia, po flas për dosjen e Jo, sigurisht, po edhe kjo, kur të mos flisni edhe për këtë, ti ke të drejtë të dalësh edhe për interesat e tua, sepse në fundit mos bëhemi tani kështu që ka dhe i tjetër arsye, një pjesë e historisë sime, ashtu siç tentova ta trajtoja në fund të marsit, vjen prej ndërhyrjeve konstante në 3 vitet e fundit nga një sër aktorësh për të kompleksuar mua personalisht, po dhe i pjesë të juajën, në marrëdhënie me televizionin. Nis që nga temat që ne ndiqnin për Erion Velin edhe tutje. Dhe unë dua të çliroj vetëm. Jemi të hapur për të gjithë. Po, unë dua, jo, s'jam i hapur fare, jam i hapur për ndjekur interesin tim. Kjo histori ka zgjatur 2023, 24, 25-ën, mos godit atë. A thjesht se ne do të bëjmë barazi. Këta njerëz që vinë ndërhyjnë për to interesa, këta i sfidojnë veten e tyre shumë kollaj për interesa, unë do të kem kompleksitetin që mos ndjek një temë apo të ndaloj një temë se do jap llogari atyre. Aty ku kam akses në me stafin që ma mundëson dhe ma lejon, do bëj... Sigurisht. Por ne këtu nuk do të ulemi sigurisht të bëjmë as gjyqin e... Publiku dhe na gjykoj nëse e bëjmë me profesionalizëm, dhe e bëjmë me etikë, dhe e bëjmë sa. Por gjyqin e... Ne nuk kemi të drejtë të bëjmë gjyqin e Erion Velis, gjyqin e Belinda Ballokut, gjyqin e tjetrit. Nuk di ta kemi bërë, jo. Por nuk ka qenë fjala për gjyqe... Por ne jemi media dhe kemi detyrim të jemi sa më transparent dhe të Ne nuk kemi RTS, që nuk është se kemi atë kornizëm detyrimisht të statutit të RTS-s. Pra jemi media, publiku na vlerëson sa mirë bëjmë. Ti përmendë çështjen e Karcanait ditën e njëjtë, pash vetëm në Facebook ca ankesa për si. Jo do të them atë pyetje, unë e kam pyetje pas pak. Përdori në një fotoont, se tani është edhe koha që është shpejt për të fjetur, e kuptoni, ja foto e Akshit e gjitha këto që janë përdoren vazhdimisht këto. Që ta bëjmë edhe pak. Tani, zoti Meksi, për se të ndryshë dhe kolegët, ju flisni për emrat përveçëm, më së shumti, keni folur për emra si Ergyes Agasi, Ermal Beqiri, 2 biznesmen që sot janë edhe në akuzë nga SPAK, akuzë të hashpër bile për grup të strukturuar kriminal. Ndërkohë, duhet të themi që po këta të dy çfuqi kanë patur për të përcaktuar tendra, se nuk e drejtonin këta Akshin. Fuqi absolute. Absolute, e? Po nga buron të fuqia tyre, kush është koka fare, se tani, që të themi që Ermal Beqiri komandon të vendin, bëjde ky... Një nga arsyet, apo ato idet, që është vështirë ta provosh, po unë prandaj kam dashur të jap zë personalisht, duke qenë paksa në limitet e skajit, konspiracionit, nuk ma kanë ndjerë t'ja ngecë një gazetari për ta bërë, ka qenë ideja ime që aty ka pasur një mashtrim të madh dhe dezinformim të madh. Pra një abuzim me pushtetin, ti e një që nga 94-93 që këtej, si flitet në emër të liderit, ke treguar plot historitë e kafja e MCTV-s, me mënyrën si abuzojnë në formë konstante në emër dikujt. Jo, por liderat tu në Shqipëri ka 35 vjet, Meksim falë, që ndryra, që kanë në urdhrat e tyre njerëz të panumër. Unë kur flis, për shembull, tregoj për shembull ngjarjet që kanë ndodhur me njerëzit e rëndësishëm politikës shqiptare. Do kemi rast të jetojmë rim te kjo e Akshit. Unë gjykoj që Ergyes Agasi dhe Ermal Beqiri kanë abuzuar, po jo vetëm kaq, Ermal Beqiri dhe ka shantazhuar pjesën e strukturës së Akshit. Me aksesin që akumuloi vite të rarjesht pranë Akshit, ai me një sër IT-sh që ka pasur në dispozicion, që nga 2019 pak të ndjenin ti me rasti parë,
Ai ka shantazhuar strukturën ndërtuese të Akshit në formë konstante mbi dëmet që ato kanë bërë më parë. Pra, në vend të shkojë për një dëm të parë mbi një sistem, ai ka vazhduar të marrë sisteme të tjera në dorëzim. Dhe Ergyll Sagasi ka hyrë më vonë në lojë si një person me lidhje politike, një person me akses edhe në qarqe paksa jo të zakonta. Politike i thoshin shkojnë deri. Kështu thoshte ai, kështu e kam besuar disa, unë s'kam një provë të sens, nuk kam dhe mund ta them ashtu. Madje në shumë dalje kam thënë shperimisht të kundërtën. Ai ka abuzuar në të sens është qëndrimi im. Le ta datojnë si duan, le ta gjykojnë si duan, por të mendim kam. Ndërsa struktura ekzistuese e Akshit ka qenë një strukturë relativisht e heshtur. Një rast që ne të dy kemi debatuar bashkë, që është ai rasti që për mendimin tim e lidh me historinë e Basteve, i nëntorit 2025, tashmë javës kaluar, unë e kam përcjellë në SPAK informacionin që Nëse do të pyes se çfarë konkretisht. Jo, është pas vajtjes time aty, është në vijim. Informacionin që disponoja mbi atë rast e kam përcjellë në SPAK, pasi dhe trajtova me personat të cilët më thirrën, është në sytë e mi ka qenë e qartë që tentakulat e tia për të shtruar, si më themi, pushtet paralel, pothuajse në çdo vend ku kishte të dhëna informatike, janë të dukshme. Sa shumë e ka bërë, do duhen e time. Dhe për të kthyer pyetjes së parë, daljet e mia kanë qenë për të ngritur këtë lloj këndvështrimi mbi të tërë aferën. Duke qenë që dosjet, ato 4 vendimet që kanë qarkullojnë të GKK-s, kanë mjaftueshëm detaje, duke qenë që janë shumë teknik, unë i kam vënë një farë shumë, po themi, detyrë misioni dhe kuptohet për interesin tim vetes time për ta tatuar sa më shumë të jetë mundur. Dhe besoj kemi bërë në top 15-20 ditë në një farmase. Me që japës së Basteve, ne do të themi dhe pak më pas, më thënë çfarë ju ne keni biseduar dhe formë pak, por është një fenomen shumë interesant në Shqipëri. Ka një bord i cili paguhet e gjitha, por vazhdon të jetë një ilegalitet plot. Është shumë interesante kjo gjë. E çuditshme, e çuditshme do thosha, dhe interesante dhe kush e komandon, kush e drejton, kush është mbrapa. Janë shumë interesante këto. Megjithatë janë në zhvillim dhe të shohim. Tani, ju keni patur disa kërcënime, të cilat i keni bërë publike dhe i keni raportuar te autoritetet. Keni aluduar për personat ndryshëm që mund të kenë interes për t'ju kërcënuar. Po ne nuk e kemi ende të qartë arsyen. Ti do të shpjegosh, na thuash tani, cila mendon ti që është arsyeja, dhe pse u arrit deri këtu dhe çfarë mendon se qëndron pas. Okej. Ti marr me radhë pikat siç mi pyete. E para si bëra asnjë publike, denoncohen në polici e kaq. Ngjarja e datës 3 maj ishte publike sepse ishte më e zhumshme. Të tjerat unë thjesht i kam denoncuar në polici. I kam denoncuar në polici sa po ka ndodhur për shkak, siç e kam folur edhe të kafja disa herë me juve, kam qenë pothuajse i bindur që ishin thjesht për të hequr vëmendjen dhe për të kompleksuar, asgjë më shumë. Nëse do ishin më serioze, do kishin pasur pasoja padyshim më serioze. Nuk kam bërë kur emra, nuk kam aluduar kur, është folur, është aluduar në përlajme që unë mund të kem bërë emra, por nuk kam bërë emra se nuk di asnjë emër. Jam pyetur dhe në polici për emrat veçantë personash dhe i kam shmangur sepse nuk kam në një bindje konkrete as dhe një provë për të bërë emra. Nga pas, ti thua kush janë, unë them janë po këta aktorë të këtyre historive që ne po ndjekim, ku qëllimi ka qenë për të bërë sa më shumë pis, për të krijuar një diziluzion mbi tentativat tona për të raportuar si media për këtë aferë. Kaq. Kaq ka qenë në optikën time. Po tani, çfarë do të arrinin tani njerëzit të kërcënojnë për të kërcënuar një njeri publik si puna juaj, që ka dhe pushtet mediatik. Realisht, për shembull, njerëzit i ruajnë shumë kësaj gjeje. Se që keni ai veshur me një, domethënë përveç pushtetit biznesit e të gjitha, që i jep njeriu të mundësitë e veta të gjitha, por veshja edhe me pushtet mediatik presupozon një mbrojtje në këtë rast të dyfisht. Kur vjen puna për kërcënimet, se kjo megjithëse në Shqipëri, për shembull, fenomenet janë nga më të çuditshme. Media është edhe një aur i madh ku njerëzit përfitojnë totalisht. Po s'është rasti këtu, do të thosha unë. Duhet të ketë patur ndoshta një dozë dëshpërimi, a konflikti është ose konflikti është një thellë. Apo jo, ti konkretisht ke ndonjë gjë për të thënë se mund të kesh dhe mund mos e thuash. Jam në gjendje ta saktësoj. Jemi akoma në vijim. Jemi në proces. Jemi në proces, po. Kolegët ndryjnë... Ju keni një kompani IT dhe të gjithë e din që ky është biznesi kryesor i yti.
Pak më parë thatë që unë kam qenë klient i Akshit deri në vitin 2022. 2021. 2021 kam fituar tendera atë Akshit. Dhe kam rifituar tendera në fund të 2025, në dhjetor dhe në janar 2026. Nëntor dhe janar. Pra, periudha që ju nuk keni fituar tender, themi, përkon me periudhën, duke lexuar dosjen e GKO-s, që Ergyll Sagasi bëhet protagonist të Akshit bashkë me Ermal Beqirin. Ju e dinit gjatë këtyre 3-4 viteve, pra nga 2021 në 2025, se çfarë ndodhte realisht në Aksh? Deri diku. Pra, se nuk fitoni të tendera si që kishtë fituar më parë? Do një saksim kjo pjesa jo e gabuar nga neote, por mënyra si u tha. Tenderi internetit që fituar në nëntor, është fituar dhe më parë vitet e tjera, dhe arsyeja që nuk ishte aty 2 viteve se është 1 në 2 vjet. Ai që u fituar në janar është i njëjti tender i rihapur në qershorin 2023. Është tyr pafundësisht, ka të bëjë përsëri me shërbimet internet. Pra, nuk prek direkt grupimin Ergyll Sagasi e Ermal Beqiri. Ndoshta nëse nuk do kishte ndodhur dosja e Spakut, Ermal Beqiri do kishte qenë kompetitiv dhe këtu, sepse vitet e fundit, 2025, mbleu një kompani interneti që quhet iTirana. Asnjë se kuptoi qartë në treg përse e bëri, leximi që u bë nga disa aktorë është që do hynte edhe ky shërbim, por nuk ndodhi, që nuk mund ta them. Por për të tjerat që ti po thoje, prej një kohe të gjatë Akshi ishte subjekt i vështirë. Për mënyrën si funksionojnë tendrat në tërësi andi, pra me kriteret që vendosen në çdo procedure, është shumë vështirë të jesh kompetitiv në vazhdueshmëri. Po kjo ndodh me të gjithë tenderat, pra përcaktimi i kritereve të veçanta dhe në bazë të kompanive që duhet ta fitojnë. Dhe kam përshtypjen që ju e keni nuhatur në këtë periudhë 4 vjeçare, sepse nuk ishit ju një fitues i një tenderi prej vjetrave që janë bërë atje. Nuk hyja fare, 2022-23, 2022 dhe 23 nuk kam marrë pjesë në asnjë procedurë. Sepse ishit në dinit fakti që s'do fitonit? Ishim të qartë që nuk e bënim dot letrat. Pra kriteret nuk i plotësonim dot. Dhe ju në këtë periudhë 4 vjeçare, 2 vjeçare, 22-23. Asnjëherë nuk keni marrë guximin të denonconi faktin që çfarë po ndodhte te Akshi? Si ta denoncosh? Unë po denoncoj tani me 4 dosje të Spakut të hapura dhe kritikohem se e bëj. Gjykohem se e bëj. Duan të pathyse të tëra palët, kalojnë të ajo intervista imi se në marse që është një histori rozë. Pra, nëse e bëj sot, e kemi pasur... Ju pranuat fakti, jam biznes, ka marrë pjesë, kam interesin tim... Ka qenë shumë e vështirë për ta denoncuar, sepse kishte mungesë totale informacioni. Pra i bjen të dilnim, të thonim jemi të mërzit. Okej, ku ti plasej? Ka që thjesht. Sot është më e kollajt, sepse ka një mëri informacioni nga to 4 vendimet dhe interesi im është t'i tratoj sa më gjatë, sa më qartë. Që këto aktorë që uzurpuan një treg të tërë, bën një tip karteli 6, 7, 8, 9 shok, goditën sa më shumë, ka që thjesht. Tani, në këtë periudhë, sipas jush është çliruar Akshi nga këtë tendera? Është e paqartë sepse është një fazë transformimi. Që në këtë moment, për disa muajsh, Akshi... Jo, se kam pyetur në fundon këtë, që ndodh tani, se tani kanë ndryshuar dhe gjërat. Mos na prish rregullin. Po se kemi një... Ti e që i kishe rendit. Po sepse është që ndodh tani është pyetje normale. Pra, ne kemi faktin që ju jeni kërcënuar, pastaj ka ndodhur ngjarja e Tritolit, pra janë 3 ngjarje njëra pas tjetrës në një periudhë të shkurtër, që ju jeni kthyer në një objektiv, por të personave që ende nuk janë identifikuar nga prokuroria, nga policia, ndoshta dhe nga ju, se ndoshta dhe ju mund ta keni një ide. Por nisur nga bizneset që ushtroni, pra IT-ja, te Akshi, por edhe te Bastet, mendoni që personazhet të lidhura me këto të 2 subjekte janë të interesuar për të bërë kërcënimin ndaj jush? Më shumë Bastet se sa Akshi. Pavarësisht se janë të lidhur tek Bastet janë në të zezë. Po. Në çfarë kërcënimi? Ndoshta ka arsye më të rëndësishme këtu. Tëra dhe do të zbresim te ky moment. Do të thonë çfarë bëni ju te Bastet? Monitorimin e lorave të fatit. Monitorimin thjesht. Po ky s'ka të monitoroj kur janë të zezë. Ta kuptoj se monitorim në të zezë. Është histori shumë e gjatë, ndoshta një temë tjetër, unë kam trajtuar dizajnin për dalë ndryshme. Do pyesim ne për këtë, se mbetet një problem shumë i madh. Mos të dalin në të bardhë lojrat? Jo, interesi është të kushtëzohet procesi i lishmërisë, i të bërjes së bardhës. Kaq. Në optikën time gjithmonë mund të jem shumë i gabuar. Kam gabuar shpesh në to 3-4 muaj, kështu që jam shumë i qetë në opsionin për të gabuar. Kam 3 grupe pyetjesh dhe ti po më dogje kështu. Këto që odha unë në fillim,
Mbetemi këtu, pyesim, kalojmë. Fazën tjetër, pam, kaloni dhe ju. Në radhë që të mos bëjmë, të ketë një kronologji të qartë. Dhe deri tani unë besoj që ne kemi folur shumë thjesht. Edhe zoti Meksi për fat mirë, domethënë po flet qartë ato që ka për të thënë. Zoti Baton, Zoti Meksi, të gjithë na që ke udhëheqi media, e kemi një problem para vetës. Sa vështirë është të financohet një media. kemi këtë. Këto dy biznese që ke, i përdor kryesisht për financimin e MSN-s? I përdor për të bërë pare. Financoj dhe MSN-n, po nuk kanë qëllim për të financuar MSN-n. Jo, e di, po, se problem është kur t'jesh brenda biznisit që kolegët ose konkurrentët tu t'japin reklam. Nuk besoj se motivi është financimi MSN-t. Jo, nuk të pyeta, po du me... Pra, nuk është goditur e pjesë. To i ka nisur shumë përpara, s'ka si tjetë, sepse MSN-ja vjen në fund. Pyetja ime është, a keni një ori të fort, të pakt, apo vetëm kalimthi me Ergyz Agasin dhe Ermal Beqiri? Me të dy kam goxha një ori. Goxha një ori. Dhe kur mendoni që kjo një ori u shëndruar në armiqësi, se njeriu e vren këtë, dhe a keni pas ndonjë debat mbi cilin ata kanë kërkuar që koha juaj për akshin ose për biznesin tjetër ka përfunduar dhe tash jemi ne në rand? Jo, s'ka qenë kjo arsye, sepse unë s'isha aty faktor, që nuk është se koha ime mbaroi. Në gjykimin tim, me Ermal Beqirin ka qenë pak a shumë gjithmonë në formën e antagonizmit, si ishim në njëherë shok apo miq. Me Ergyzin jam njohur nga fillimi në 2004 dhe tentuam të ishim miq. Mund ta quaj që për një periudhë 2004 ishim goxha normal, marrëdhënie, nuk mund të them mik është fjalë e madhe, por marrëdhënie normale, afektive mund ta quajmë kështu, nëse termi është i duri. Gjatë 2005-s marrëdhënia ishte shumë e komplikuar për shkak të lajmeve të medias kundrejt tij. Çka ka ndodhur në 2004 me pjesë sporadike dhe e gjenim gjuhën. A keni gabuar? Nuk ka qenë akshi faktor pothuajse zero te kjo pjesë, sepse ato 2-3 herë që tentuam të hapim në bisedë nuk u vijua gjikundi. Pyetja ime është a keni gabuar, po thoya? A keni gabuar me ndonjë lajm karshi zotit Beqiri dhe zotit... A kam gabuar që s'kam bërë më shumë. Jo, kjo është tash çështje se unë nuk i kam përcjell gjitha lajmat. Ermal Beqiri në momentet caktuar është vonë si emër në skenë, Ergyz Agasi edhe ka qenë i përfolur edhe më herë. Kam gabuar shumë që si kam bërë. Por deri ku kem fshehur lajmet? Kam fshehur mjaftueshëm. Mjaftueshëm. Po, ato 2-3 raste 2024, sa aq raste ishin, i kam fshehur. 2025-ën ishte më ndryshe, marrëdhënia ishte më komplekse. I kemi bërë, i kam bërë 2-3 qefe një 2 herë, pastaj vazhduam nga koriku te duke i bërë. Zakonisht kur ndodh, kur bën qefe, e vërteta e vogël që vjen, shkakton konflikt. Kjo është rregull në media. Se ata kërkojnë sa më shumë të heshtësh dhe kjo e bën konfliktin pashmangshëm. Te rasti im ka shkaktuar më shumë se kaq. Prandaj dhe mënyra në cilën po reagoj. Pra nuk është çështje se nuk ram pazar baton për një lajm. S'ka qenë kur çështje pazari. Është më komplekse se kaq. Mirë, kur kalon nga një qartësi, po themi çfarë ke pas, ose fshehje lajmit për shkak të miqësisë, se zakonisht ndodhin këto raste, a kanë provuar që të provojnë të blejnë lajmin? Jo, s'mund të them. Mirë, një gjë me rëndësi që e thatë në... Bëjnë në mënyra tjera këto batën. Po, për shembull është kaq lek një reklam për botimin e një shkrimi. Që do të rëndom në media. Në media shqiptare. Unë fjalën të media të televizionit me zotit Meksi dhe komunojnë ne, po përgjithësi në të gjithë media do të rëndom. Ka hyrë. Edhe kompani të rëndësishme. Po, ka hyrë në pas vitit 2010. Edhe në botë ndodhte, kupton? Keni thënë shumë një gjë të rëndësishme, sante. Unë nuk e besoja që do ketë një lloj bisede të tillë dhe hyra me një paragjykim në dorën zemër.
Ermal Beqiri the që ka shantazhuar projektet dhe strukturën e AKSH-s, për arsye se i ka njohur dobësit. Unë e pash intervistën e shefes e AKSH-it, dhe... Të zbresim një moment që të bëjmë direkt pyetjen Meksit parë. Jo, po du ta lidhim me këtë. Lidhe, po fragment, pas I rikthejmë, s'ka problem, po. Pyetje direkte. Kur po flasim të shantazhimi, dhe më thonë, projektet dhe struktura AKSH-s nuk mundet të shantazhohet pa e ditur shefja, apo drejtoresha AKSH-s. Ju mendoni që Ermal Beqiri dhe Ergyz Agasi e kanë pas fuqinë e madhe që shefja e AKSH-it, e cila u viktimizuat shumë në intervist, ka qenë aqe pa fuqishme që ta mbrojë stafin e vetë? Ajo dhe plot tjerë, po. Ajo dhe plot tjerë. Po. Këtë kujkime madhe se... Në momentin që kanë pasur Ermali, Jorgysi, akses në të dhëna pothuajse pa numër të shtetit shqiptar, nuk di të them kur e ka konceptuar ai idenë e shantazhit, a e ka pas në origjinë, apo e ka mësuar rrugës, apo halli e ka krijuar, ai ka kaluar në shantazh, po. Shantazhi origjinal është koriku i 2022-shit për mendimin tim, kur dolën dhënat e para të Homeland Justice-it. Ishte mënyra e tij për të treguar dorën tërë pushtetit, jo vetëm Linda Kërcanaj, që unë do i vej flakën sistemit, duke ekspozuar çdo gjë, duke krijuar panik. Kjo është edhe një gjë shumë e rëndësishme. Kur po fleti për Homeland Justice, na mund themi se Ermal Beqiri është iraniani i padukshëm i jetës tonë? Nuk e provoj dot, por e kam hedhë si ide, po. S'kam informacion se ta provoj. Zbardhja sa ta mashtrosh publikun i gjithë shtetit, ta mashtroj publikun se kemi atak nga Irani. Nuk është mashtrim në atë sensin që po e thu ti, se e kuptoj ku të dalësh, por po thua politika ka mashtruar. Aty kemi një raport të disa instancave që ne gjykojmë të pagabueshme, Microsoft, FBI e tjerat, por në botën e informatikës nuk është aq e vështirë të maskojnë këto gjurmësh. Interesin e madh për të bërë të lloj loje, unë e shoh vetëm te ai person për ato procedurat e prokurimit publik që janë bërë atyja. Dhe në vijim e tërë historia, po të retosh me kujdes dosjen e AKSH-it, është një histori konstante shantazhit të palët dhe përfshira. Në momentin që Ergyz Agasi ka dalë me firmën e tij për të faturuar Ermal Beqirin, kushdo që e njeh pak botën e tendrave ka qenë i qartë që ai histori ka qenë e vdekur. Nuk ishte asnjë skenar që një prokuror sado le ta paragjykojmë i kapur apo i favorshëm të ketë qenë ta fshinte dot. Se është një kompani me tek punëtor, një njëjtën adresë si ajo e Ermal Beqirit, që të faturonte 22 milionë euro, për çfarë arsye, çfarë shpikoi rrotën. Këto lajme fillon të dilnin në momentin e parë kur kompania First në 2015 tetor mori një kontratë 15 milionë euro që të paguar me tek këst. Ne që punojmë me shtetin e di shumë mirë sa lutemi për një pagesë. Sa i vim për dallë institucionet për të marrë ato lekët që le të themi quajmë tonat, dakord? Ky zotëria i merret për 3 javë për një shërbim të vetëm 15 milionë euro. Çka ka bërë një lloj veze që ne se bëjmë dot? Se e njohim kompaninë First, e njohim dhe Gzim Hoxhën, nuk kanë një vezë ndryshe nga imja ai. Gzim Hoxha është? Kompania First. Lidhe me pjesën e dytë. Bëjmë qikomor. Ky ishte te kjo AKSH-i? Po. Tek një pjesë e AKSH-it, jo tamam AKSH-i, një strukturë. Punonte aty apo është biznesmen? Biznesmen. Pra, ashtu si dhe Ermali e plot tjerë. Dhe unë gjykoj që kanë qenë tërkohës Ermali kryesisht ai që ka ushtruar shantazhin dhe shumë të tjetër kapur. Hoxha mos e vllai këtij ministrit. E pa rëndësishme. Nuk kanë lidhje. E përmendin në disa media. Një pyetje kam. Ju mendoni po të gjëmendin nga kjo temë. Ju mendoni që Ergyzi edhe Ermali kanë qenë në armiqsinë mes vete? Apo partner? Jo, partner deri diku, mendoj që Ermali ka shantazhuar dhe Ergyzin. Mendoj. Dhe pikrisht Ergyzi i takon kësaj strukturës AKSH-it, strukturës i cila është jashtë AKSH-it, por është brenda saj. Po ka më vonë thotë. Le të themi kështu. Atëherë edhe një pyetje që ka të bëjë me paragjykimin që i bëhet tenderimit. Dihet, s'është vetëm te na, është gjithanë në botë që ndërtohet një rrëfim për tenderin që quhen kushtet e tenderimit dhe i dedikohen një kompanie. Shantazhimi ju mendoni që e ka përcaktuar edhe kushtet e tenderimit që të fitoj Ermal Beqiri? Po. Nuk e them unë, thotë SPAK dhe GKK. Po, SPAK-un po. Aty është fakti, kemi letra me detaje pa fund. Te rasti i AKSH-it, i 2 vitet e fundit është fakt, nuk ka asnjë debati. A ndodh në tjera vende do provuar. Gabimi që ne bëjmë shpesh është që të bëjmë
ti tuta l'erba un fascio në italiane, të bëjmë gjithë njësoj. Kjo është gabim, se bëjmë pisë çdo kënd dhe dekorojmë të tërë ta luftojmë të fenomen. Arsyeja ndër të tjera, një ndër arsyet që unë po dalë të flas është dhe me dhënë kurajo firma ndryshme të IT-s, si unë para 2 vitesh, që të luftojnë të proces. Një mjet është ankimimi, një mjet është ta ekspozojnë atë informacion që kanë. Gent progni, ne e ngacmojmë shpesh herë në forma nga ndryshme edhe në përmeme, keq armit bëri ankimim atë inicioi denocimin ndoshta të parë. Nuk mendoj që ka ardhur fiks nga ai, mendoj që ka pasur diçka paralele të SPAK-ut kundrejt Akshit, por në dijenin publike ai denocimi i parë dhjetorin e 2023-shit. Më vonë ankimimet e shoqërisë ABC i dhanë një tjetër korp të fundit. Shumë të tjerë, përfshirë dhe mua, ishim të rrequr si nga denocimet, si nga ankimimet. Të lodhur, a të mërzitur, a indiferent, a kemi ndjekur teja e trajektore, kjo mbetet për të parë nga rast në rast. Ky moment i dosjes së Akshit duhet na shërbej në një farë mënyrë për të luftuar çik më shumë, që mos mbrim të nderexhe baton. Mirë, Endri, kam të një farë dileme të mes të qytetarit guximshëm dhe qytetarit që mbron interesat e vetë. Ose biznesmenit që mbron interesat e vetë. Që janë baton. Pyetja ime është kështu, kur unë nuk besoj që biznesmenët, nga përvoja që kam, mërziten shumë. Ata e një farë ankthi kur media shkruajnë, por kur kjo punë bëhet çështje hetimit dhe bashkohet lajmi me hetimin, ata pastaj shqetësohen. Dhe ajo që mua më intereson, sa qytetari Endri Meksi është i futur në dosjen dhe sa ka ndihmuar hetimin dhe strukturën e SPAK-ut që kjo vërtet të del në shesh. Dhe a është arsye se derisa ke qenë në media, unë e shoh ke pas aty këtu lajme, nuk ke qenë i goditur, i kërcënuar apo në një farë mënyrë i shantazhuar. Tash, kur e ke marrë guximin, ka shkuar për te lajmi diçka. A je qytetari Endri Meksi, a është për te lajmi? A është njeri i cili e fakton krimin e këtyre 2 persona? Pyetja e parë që bëre ishte çfarë roli kam pasur. Unë kam pasur 0 rol të dosje, s'kam asnjë merit. Unë po e shfrytëzoj atë dosje për ta qartësuar sa më shumë, duke shpresuar të kombinoj interesin tim dhe të publikut, kaq. Do të thonë, ti gjërat i ke mësuar nga dosja apo i ke ditur? I dia paraprakisht në sensin e rrethanave të ndryshme që friteshin rreth Akshit, i dia nga IT të ndryshëm që tregonin, por dosja është tjetër gjë komplet. Dosja është shumë e plot, është me shumë detaje që po ti lexosh me kujdes kupton shumë më shumë. Padyshim, duke qenë unë një sipërmarrës që merret në procedura dhe në detaje vet, e kam pasur më të lehtë për ta lexuar, duke qenë që njoh dhe institucionet përveç DSIK-s që nuk e njeh, gjithë të tjerat i njeh, që përfshin atë aferë, e kam pasur, do të thëja, shumë të lehtë për ta tretur me goxha shpejtësi këto ditë që më është dashur dhe për të raportuar. Por nuk e kam bërë, e theksoj prapë edhe një herë, se ka shumë rëndësi mendoj për të qenë sa më i vërtet, pasi historia nuk nisi për arsye të publikut, nuk kam bërë kur për interesin e publikut. Po e bëj sakt. Se ka pjesë publikut që ta pëlqejnë dhe do të shijoj, me shumë kënaqësi le të kënaqen. Nuk ka qenë kur qëllimi im. Për atë punë janë gazetarët e MCTV-s, ata e bëjnë. Dhe bëjnë shumë sakt. Përfshitu juve si ekip. Live. Atëherë kur interesimin atë sens. Atëherë edhe një pyetje këtu, kur kanë halle njerëz të biznesit, o kushdo që ka halle, dhe nuk i sqaron, atëherë nga një situatë ai shndrohet në një njeri që shantazhon dhe është afër të qenurit kriminal. Edhe pse shantazhi është një lloj krimi. Me qenë se jeni udhëheci një mediumi, a mendoni që duke qenë i guximshëm të flasësh për këto, ke të bëjsh me kriminal apo ke të bëjsh me 2 të njohur? Është më komplekse. Nuk mendoj që janë ta 2 vetëm përfshirë. Mendoj që është një rrjet më i madh interesash, po s'është se do një guxim natë për të marrë me ta, se po merremi gjithë periudhën se ka ndryshuar një situatë. Ti the kur ke një hall, unë do të ta saktoja në rastin tim për ata që mund të keq kuptuar mënyrën si ti nisë fjalin, nuk kam asnjë hall. Kam një fola për hallin. E di, po sa rreth veten time. Unë për veten time kam një problem për të zgjidh, nuk është hall. Është si problem aritmetike, le të themi kështu. Dua të gjej diçka kaq. Në të sens, hyra kësaj historie dhe po vazhdojmë me shpresë që disa gjëra të jenë më të qarta për gjithë publikun interesuar.
Ata që kanë hallin të rast, nuk mendoj që çfarë ne po themi këtu ka 3-4 javë, ndryshon gjë për situatën penale as zotit Agasi, as zotit Beqiri. Ajo dosja është më se e kopsitur, as për Kacanajin. Pra nuk po e bëj për këta të tre në veçanti. Për ata biznesmenet e tjerë përfshirë aty që bëjnë gjithë skuthat dhe bëjnë se unë nuk din asgjë, për ata kam qef ta bëj, po, për që një sinqert. E bëj me shumë kënaqësi madje, sepse kanë vite që përfitojnë dhe bëjnë çdo herë në çdo kafenes se unë nuk dinin asgjë, janë gjithë viktima. Kur lexon atë dosjen kupton që ishin shumë më të njohur detaje. Gjithmonë do bënin këtë që nuk dinin gjë, ne s'marrin vesh, ne s'kuptojmë, ne s'dim, i bëjnë mali, i bë ky, i bëj jo. Jo, ishin shumë më të ditur. Ermali ka blerë kompaniera, si rasti kompanisë Horizon, me kontrata të majme në fuqi dhe i ka blerë për i qatë bukë. Du t'jesh qaj e idiot kur e shetet kompaninë. Ta morë me dhunë, denoncoje. Ja sot që po flet me Exit, di denoncoje dhe ti. Për kompani IT. Kompania IT shkruan kontratat të fuqishme. Më shkruan në Eurontare që pyetem Meksin për diellën, po ikim shpërndajemi shumë. Nuk kam asnjë informacion, ja të përgjigjem direkt, unë pjesë teknikisht për diellën, pra s'ka si letër. Dhe më tregoi një artikull, po thuhet që artikulli shkruan se diella është për e kemi lexuar atë artikull, po po ne domethënë ikim shumë bisede, se kupton. Me shumë kënaqësi e gjitha, por ikim nga biseda që kemi. Ja, ta vazhdoj pak unë dhe pastaj jo këtu. Kam disa pyetje tjera që të vazhdojmë të Po të kjo, doja ta bëj një pyetje. Te kush? Be. Akshi. Pra, kur thua Ermal Beqiri... Te Akshi do jemi akoma. Po, Ermal Beqiri shantazhonte edhe Agasin. Trekëndçi Kaçanaj, Agasi, Beqiri. Personat e tjerë të implikuar që thua ti janë rrethi biznesmenve apo janë njerëz me pushtet politik mbi ta? Po ndoshta edhe kjo titra, si quhet kjo, KPA, si quhet? KPP. Jo pushtet politik mbi ta, njerëz të tjerë, njerëz të rrugës. Pushtet politik mbi ta mund të qenë edhe mbështetës, do provuar Andi, se është shkollaj, dhe nuk dua ta përfshi. Mos bëj politikë si jam opozit. Jo, ç'ke kuptuar nga jam kuptuar nga ajo dosje, nuk del asnjë person. Dela një vend me kaq shumë para. Nga ajo dosje ka grera të GKK-s nuk del asnjë dhën për asnjë pushtetar mbi nivelin e Karcanajit. Kur të dalë do merremi. Zoti Meksi. Por për momentin nuk del. Kurse për ata biznesmenet që dalin aty, pse jo? Thash edhe një herë, pse mos merremi? Dalin në afera nga më të habitshmet, janë gjithë të heshtur, ne në to 20 ditë, 30 ditë i kemi çojtur, i kemi shkruar SMS-ra apo thjesht të gjithëve që kemi kontakte. Cilë janë Meksi këta? Një tuf. I kemi përmend për ditë, mos i përmendim prapë se duket se u kemi gjemë. Janë tu firma. I kemi shkuar të tërëve, asnjëri s'do të flasi. Gjithë duan të heshtin. Po pse? Po çfarë do thon? Që e dinim dhe i binim qylit. Kaq. Tani kjo është historia. Dhe gjithë këto kërcënime që ju thoni dhe pretendoni, çfarë kanë thënë deri tani autoritetet deri sot? Autoritetet tona të ligjit, ku ti je ankuar. 800 faqe ka thënë Spaku. Dhe Spaku jo. Autoritetet për kërcënimet janë brenda të heqjes. Prokuroria, s'di çfarë them do pyet policia. Asgjë? Unë s'kam për momentin mundësi të pyes, nëse i pyes prokurorin thënë se ke timor, edhe për mua. Prokuroria është e njëjta Spaku? Jo. Apo edhe prokuroria tjetër? E Tiranës. Ndërsa me policinë kam qenë disa herë në kontakte, më janë dukur shumë aktiv, shumë interesuar për gjithu diçka, por unë kam zgjedhur t'i ngacmoj sa më pak të mundur, sepse ajo që ka ndodhur të rast e ylli është që unë të vej gishtin dikujt se ma ka bërë Andi, edhe të merremi 7 me Andin, pastaj të shkojmë në gjykat dhe që ju jeni Meksi një njeri me shumë interesa. S'është detyra ime të vej gishtin askujt. Ju jeni njeri me shumë, realisht ju jeni njeri me shumë interesa. Po. Me të drejtën. Tani, pas gjithë kësaj që ka lindur e tjera, se nëse do vjoni të keni interesa dorë, absolutisht. Jeni në punë. Më shumë. Çfarë thonë në këto ambiente tuaja se? Në cilat ambiente? Mos ju në do mjediset që ju frekuentoni. Duhet bërë një roman me ato. Kryesisht jam i çmendur. Kjo është kryesorja. Po jam shumë okay me të karakteristikë. Më mirë, ata që si kuptojnë do toni i çmendur, mos se nuk janë dhe në allin kanë të gjithë kanalet e tyre. Jo, nuk është tamam kështu, sepse del tani, si ai dentisti që përmendëm bashkë, mos bëjmë emra, që din shumë gjëra, dinin shumë gjëra, ishin të gatshëm. Jo. Unë s'di atë gjëra, po gjithë dynjaja dinin atë gjëra. Ai njifte një kategori njerëzish që kish një kontekst, njifte njerëz të cilët i quante një lloj të gjithë. Do dalim nga interesi kryesor. Dalim nga interesi. Po nuk është ashtu tamam si duket. Ore ka se ky vend tani me thashë themet i kanë. Shumë okay jam. Që në thelbin e vetë. Unë s'isha naiv dalin e parë që thua që më shpëtoi çfarë thash. Pretendim. Dhe unë po ushqeja pak thashë themet për ndjesat e mia. Se kaq që ke kuptuar, besoj. Tani siç kanë bërë me këtë ka thashë theme, mund të jenë fare thashë theme,
që Endri, prare shumë kohësh, do më thënë edhe unë kam dyrë këtë, si Geron Meqen, si këtë tjetën, dhe Endri Meksin kanë dashur ta marrin. Nuk qëndron, si marrë. Nuk qëndron. Ja. Nuk qëndron. Ka pasur ndërhyrje, biseda. Marrje pengësh të fjalë, takime, kafe, dreka, to që ndodhë në Shqipëri. Ta që themet që ndodhin rëndom në vendin ku ne jetojmë. Atëhere, ju nuk shkot vetë, ju thirën në spak. Po. Tani, për shfar ju thirët aty, jeni personë djeni? Nuk dita them, nuk dita si kallëzues për një kallëzim që kam bërë në 27 prill. Mund të dim atë apo? Është një kallëzim që kam bërë ndaj një antare të KVO-s që del të dosja Spakut, të dosja e dhjetorit, më vonë të dosja e prillit, ku dalin 2 saktësime të tjera mbi statusin e asaj zonjës. Ato informacione që kisha për çfarë gjykoj unë që ka vlerë, ja kam çuar Spakut. Momentin e parë ndoshta ka qenë paksa më e cekët, se dhe interesim në atë kallëzim aq ishte. Javës kaluar kam shoqëruar një material shtesë të njëjtën që mendoj është më interesant tashmë. Material tjetër? Po. Nga këto, ka gjëra që mund të deklarosh apo janë ruhet? Besoj nuk është korrekte, se ata njerëzit bëjnë punën e tyre saktë. Ka sekretin e timor. Ose bëjnë pjesë ambientit. Unë i kam thënë një pjesë indirekti duke trajtuar pyetje të ndryshme që më shtrohen, po do ishte mirë në atë formë që e kam dërguar t'ia lejnë zotët punës bëjnë punën vetë sa më saktë. Tani Meksi, përveç akshit, që ne e kuptojmë tani vendi ku qarkulloheshin para më shumë se kudo sigurisht që grerat shumë do vinë vërdallët për ta thitur mjaltin. Jemi shumë okej në këtë pikë. Dhe të gjithë e dinë. Dhe ne nuk është se zbulojmë në një, po ndërkohë po një vend i tillë, një oazë shumë i kamur, ishin dhe baset të cilat u mbyllën me bujë të madhe. Bastet këto, kazina këto hapën prapë, po baset u mbyllën me një bujë shumë të madhe që Shqipëria tani po jepte fund një problemi shumë të madh, ku në çdo baton, në çdo 3-5 hyrje kishte një bastore. Dhe të gjitha, dhe thamë, shpëtuam nga kjo. Ndërkohë këto tani kanë një kohë të gjatë, edhe pse është bërë një bord i cili paguhet, është një kryetar që paguhet e të gjithë, befas tani këtu, kjo është ilegale. Që do me thënë kjo? Pse u mbyllën apo pse nuk po hapen? Jo më le të hapen ato, po pse ilegalisht si vazhduan dhe punonte edhe një institucion që bëri me kontrolin e tyre, një bord. Që do me thënë kjo? Për t'i rënë shkurt përgjigjes pse vazhduan, pse proliferuan, po themi bastet pas mbylljes, teknologjia që i mundëson përdorimin e tyre në masë është goxha e aksesueshme dhe ka ardhur. Edhe kur ndalohet. Po, dhe ka ardhur tërkohës në përmirësim. Por nuk është se u desh teknologjia që shmangu mbylljen TikTokut për dhënë lulëzim basteve. Bastet kanë një strukturë shumë kapilare në territor dhe nuk është se ka qenë nevoja për pasur VPN-rat e famshme për të realizuar. Ka qenë shumë e thjeshtë. Sekond vetëm e kësi Klevis më shkruaj, sepse unë jam duke fol jam live në televizion, po ke një problem më shkruan, e kupton, se nuk të përgjigjem dot. Falë, se është në pjesën e dytë. Dhe t'i baljuset të sheditit, të shtunën, nuk janë vetëm këto allëre. E kemi dhe dashëmijës. Akshi dhe bastet dhe këto. E kemi dashëmijës të dyja temave të Po, kemi doktorin që tjetë të shtunën në vëkurorën e madhe të... Kështu që Klevis më shkruaj çfarë ke dhe unë e këndoj, e lexoj shkrimin tënd. Po Meksim, falë, ndesi. Asi që, për mendimin tim teknikisht, ishte shumë vështirë të realizojmë mbyllja që u premtua. Po kjo është debat totalisht teknik versus ati politik dhe nuk ja vlen fare ta bëjmë se janë dy tema ndryshme. Unë si jam politik që nuk kam atë interesi fare. Analiza mbi pse bastet hecën aq shumë, se i pëlqen njerëzve, që i duk që i pëlqen. Si thuash pse ka trafik droge? Është në gjithë botën ajo Meksis. Si është? Është në gjithë botën. Po pra, si thua pse ka trafik droge në Evropën nga Franca, Beneluxi dhe Gjermania. U shijo shumë, tani më bet kot kjo, ta hapësh të debat. Çfarë bën shteti për ta kundërshtuar? Shteti çfarë bën? Po debati ka qenë gjithmonë planta shtrova pyetje. Që nga koha e 29 të sektej ka qenë gjithmonë te legalizimi kundrejt prohibicionit, pra ndalimit, masave represive. Ky është debati që më takon më ylli. Unë ditë them që sot ka një ligj që ka kaluar ka 2 vite e 2 muaj, 2 vite e 3 muaj, është në fund procesit të akteve në ligjore, është mund në fund fare dhe shpresojmë të hapet sa më shpejt gara për licencat. Dhe kjo histori
marrin një rrugëzim tjetër për 10 vitet që vinë. Kaq. Po. Më thonë, kështë gjithë po të janë një sekundë. Ha? Unë nuk e njoh Se një këtë pjesë, këtë çështjen e basteve fare. Fare, s'ke dhe në njërë? Kur? Asnjëherë. Jem e fakt. Është shumë e prekshme. Jo, mund të bire njëra, jo. Se Po të vështë të kundur të mund të birë, më. Është më e prekshme për publikun kjo e basteve se sa akshi, se nëse aksi është kështu një Është më e kufizuar, e. kushme, në shumë detaje, kjo e basteve është e prekshme nga të gjithë. Pra, shumë shqiptarë vjojnë vonë baste online. Për ta pak rëndësi ka në themi janë të deklaruara apo s'janë të deklaruara. Pra, në të gjitha variantet, ata që duan të vënë baste, i vënë bastet. Problemi këtu është se çfarë përfiton shteti shqiptar nga bastet. Pra, derisa janë ilegale, nuk përfiton asnjë. Fiton në pingat e shira Në momentin që bëhen legale, shteti do përfitojë diçka. Gjiroja që kanë bastet aktualisht llogaritet diku te 2 miliard euro në vit. Totali i basteve të vëna presupozohet të jetë 2,5 miliard euro, nuk është xhiro, tamam termin sakt në të rast. Se nuk është lek i qarkulluar realisht. Dhe në momentin që ato do bëhen legale, do duhet që disa kompani të marrin licenca për të ushtruar aktivitetin. Dhe këtu pastaj fillon edhe gara mes atyre që duan të jenë legal dhe atyre që ndoshta do vijojnë të jenë ilegal të bastet. Prandaj them këtu ka shumë më tepër interes për publikun se sa çështja e akshit. Dhe në këtë pikpamje, pse mendon se mund të jetë dhe bastet një nga arsyet që të kanë kërcënuar? Jo të kërcënimi, se sa të ndërhyrjet e strukturave të akshit. Ajo që kam quar shtresë. Ka lidhje akshi me bastet? Ka lidhje Gyrsagasi. Ajo është ura për bashkët. Ma shpjego si... Ajo që kam dërguar në SPAK javës kaluar material shtesë, është një element që u mendoj që përvon tentativën e zotit Agasi për të lidhë dy botët. Si bëhet kjo? Ka mundësi teknologjia të bëhet? Nuk është teknologjia në mes, është ai si person ndeset e tia. Prandaj thash që Ermal ishte të akshi, Gysi ishte të bota në ndeshme. Të ndeset të tjera. Shkruajnë tani që për shembull kanë shkruar në për medje pasuri e madhe kjo akshit. Para Linda Meko Çeshtati. Alfred Mezini. Tjetër histori. Tjetër. E kemi trajtuar, po është periferike. Është shumë interesante, po mos ta fusim sot. Ka lidhje. Jo, ka lidhje, po është tjetër temë. Po është po këtu. Po këtu. Edhe një këngëtare përmendin që unë s'duhet ta them. Këngëtarja Shkotës ka. Kot fare. Ai shoku jonë ka vënë. Mund të ketë lidhje, se se kanë lexuar me kujdes. Mos i bim qafë, ndoshta ka lidhje, po nuk është objekti i interesi. Faturat thotë ai. Po. Okej, tjetër tani kishe bazon? Jo, nuk e njoh këto, se kam ide si funksionon. Vetëm po më intereson kjo që gjitha ato vrasje që kanë ndodhur në Jo, mos kalojmë te vrasjet. Jo, gjitha ato vrasje që kanë ndodhur në Shqipëri për shkak të basteve. Jo, nuk do të thoya kështu, më fal që ndërprej, janë aktorët që zakonisht bëjnë dhe vrasje që interesonte bastet. Nuk ka shere për bastet në Shqipëri. Dhe mes borxhlinëve dhe atyre që do marrin parat, zakonisht se zgjidhen mes tyre me 2-3 grushta maksimumi ose një makinë që i marrin peng apo lejnë peng. Nuk shkon vrasja tek lojtari me atë që duhet i dhurojë lekët. Aktorët që përfshihen të bastet ilegale janë zakonisht personat që kanë kapacitete të forta në terren. Se si do mbledhin paran. Që i bie çun. Kanë rjet, kanë lek edhe. Lek, rjet dhe kanë dhe forcën. Pra nuk është u vran për bastet. Bastet nuk kanë vlerën financiare të drogës, në asnjë treg të botës. Në Kolumbi nuk është problem bastatgjiu. As në Meksik. S'ke fina për bastatgjin, si narkose tjera. Po, megjithatë, a ka një betejë për të fituar pozicionin kryesor? Absolutisht po, ata personat fuqishëm. Çfarë kupton me monitorim? Ma shpjego mu, ju e përmendet monitorimin. Monitorimi është një strukturë e parashikuar për të parë me ndryshimet ligjore 2011-s, më vonë bëra më të prekshme, më serioze në 2015-ën, është bërë një garë në 2017-ën, e ka fituar një konsorcium i drejtuar nga unë dhe unë bëj ca detyra të shtetit në trekun e lojrat fatit. Gjatë periudhës 2 vitet e fundit, roli i monitorimit ka qenë më i ndjeshëm në perceptimin e disa aktorëve në optikën time, kur do hapeshin bastet, sepse edhe fitimet financiare shoqërisë si monitorimin do jenë më të larta. Dhe unë gjykoj që këtu ka nisur zona filla e përfshirjes zotit Agasi, me njerëz të tjerë. Nuk e provoj dot. E don punën tënde, e don ai monitorimin? Jo, don kushtëzimin e kësaj pune. Don dhe punën time në farmace, po histori më komplekse për të trajtuar, por don dhe kushtëzimin e saj.
Këto element, unë i kam trajtuar në rrugë shkretësore, kam thënë daljen e parë, si në si financave, si në SPAK tashmë. Nuk është diçka që e kam lënë evazive baton, apo e kam fantazitimen. Shkresat Ministrisë Financave i kam quar që në 18 janarin se gabome në parë, u kam trajtuar problemin që unë kam vëre, dhe më vonë në tira instanca. Mirë, farnerësus. Pra, do më thënë, biznesi jotë është do jetë praktikisht monitorimi i lojës të fatit legale. Po, legale, s'kam punë të zeza. Tani, pse për 2 vite... Për dhe duar s'mund të fulle gjotë. Nda është e zezë. Pse për 2 vite e gjysë është shtyrë këtë proces? Vazhdon dhe më tej. Pra, pse? Që janë interesat... Nuk mendoj se është punë me ndonjë hile në sensin e pyetjes që bën. Edhe në ndryshimet e fundit ligjore në 2015, unë nis në fillim 2014 dhe mori aq kohë, 2 vjet. Është proces i gjatë, janë shumë aktorë që ndërhyjnë për të dhënë konsultime, ide, zjat në kuvend, nuk shoh ndonjë çudi të madhe. Dhe në fund fare nuk është targeti i parë i qeverisë. Ta shohim ftohtë pa ndonjë skrupull. Pra është një proces në një mënyrë periferik. Do gjykoja ndoshta gabojmë plotësisht që është dhe jo interesi shumë aktorëve të tjerë të qeveribërjes, në sensin që është një sektor që nga ana medias ato gjithmonë me shumë zhurmë dhe shumë pislëk, siç po bëjnë në platformat, nuk them që po bëjnë pis, po që është i zhurmshëm dhe mundon të rinë larg. Kur ka pasur më shumë ndikim, më shumë nxitje, edhe në muajt e fundit qoftë nga policia, kanë nxituar dhe kanë mbaruar më shpejt aktet ligjore. Sot që ne flasim, aktet në ligjore që duheshin sipas ligjit janë pothuajse të mbaruara, le t'i lëmë kohë struktura përkatëse të bëjnë garën kur të bëhet edhe të shohim si do eci. Është kohë të kthehemi kanë fjalën 2 vjeçare të kaluar. Okej, tani ju vlerësuat për orët e SPAK-ut kur dolët nga aty, si profesionist. Okej, shumë njerëz e thonë këtë gjitha, po e kishin për mënyrën e pyetjeve apo diçka tjetër se Fakti kam vlerësuar para. Duhet bërë kujdes këtu se dhe Erion Velia doli dhe tha, doli i këpërdisur të ata kolegët e të gjithë edhe pastaj e morën kolegët. U kujdesa shumë mos ta thoja atë fjalën, se deshe thashja 2 herë, kështu që Bëre gati dhe e troqe herë e dytë. Po jo aty kur dola, aty s'fola fare, unë i kam mbrojtur dhe vlerësuar përpara se të thjesha për shkak të perceptimit tim që të shantazhuar të gjithë sa historie duhet të jenë dhe ata. Nuk ose kam ndonjë provë, përveç atyre lajmeve që dalin për kaseta e video me radhë për çdo kënd, dalin për njerëz medias, dalin për njerëz SPAK-u, dalin për gjyqtar, dalin për këdo. Dhe kjo histori duhet mbaroj sepse nuk mbaron. Ky është një vend që ushqehet me. Ne mos t'i japim zë pa prova, le mos mbaroj, le t'i japim zë të tjerë persona. Ose japim persona. vetëm për shembull, te kjo që përmendëm ne se përmendëm si gjysmë shakaj kështu, po ndërkohë ai nuk vetet e gjyqi vet, Erion Veliu fare, po vetet e gjyqi Olcidados. Se i duhet vetë e gjyqi vet, e kupton. Tjera, po nuk ka rëndësi. Ai të bëj veprimet që i bëjnë dhe vetë këta. Këtë mënyrë i ndërtojnë dhe ndonjëherë nuk ka faj media. Si që dalim tani te problemin e. Që dakord, ma ta vlerësojmë SPAK-un e gjitha këto. Po kur dalim te kjo Kërshënaj dhe kjo ka të drejtë të thotë çfarë të doj, bile të mbrohet, se është e akuzuar e gjitha. Do të themi, do kalojmë aty, prit. Dhe te kjo jemi konkretisht për shembull. Mirlinda e ka kjo? Kërçanaj. Ishte drejtuese e Aksit, u shfaqi një intervistë televizike gjërësishme, në zonjën Duma, ku paka shumë u ala fajin të tjerve. Dhe pse institucioni e ka drejtuar ajo, se shefe ajo ka qenë. Shmendoni për këtë intervistë dhe ato i këta Kërshënaj. Ti pastaj edhe analistët. Doli ajo aty, tha, foli, se zonja Krida e gjitha, dhe bëri këtë. Përgjithësia mbetet e saja, shkurt kaq. Mbetet e saj, to. Ajo është titullarja, nuk ndron asgjë. Për te detajt që ngataron periudhën në cilën është dosja e SPAK-ut, ku është nëndëtoresh Ava Delibashi, nuk është me Daniel Shima. Daniel Shima është karkuar janar shkurt 2024-ës dhe shumica procedurave të tenderit vijojnë që trajtohen në dosjen e SPAK, janë pas kësaj periudhe. Daniel Shima është, ka qenë ky nëndëtori? Nëndëtori, po. Të gjitha ankimimet që janë objekti e asaj dosje, të shereve që janë krijuar në KPP, janë 2025-ës. Pra, Danieli s'ka qenë më. Danieli mund të ketë 150.000 faje të tjera, është regjistruar në shkurt në regjistrin e SPAK-ut, që është nënë e tim me dosjen shtesë edhe të sekuestrave që u bën tani në prill, aty kemi parë, dhe do vijoj, si mund ta themi kështu, karrierën e vet në SPAK, por kjo nuk ka të bëjë me ato që thonë Linda Kërçanaj.
Linda Karacanaj ka qenë titularja si institucioni dhe në fund fare përgjithëse jo. Zoti Baton ti shmendon tani kjo. Mirë, Ty foli. unë ndëgjova intervistën, ma biti që e amnistoj vetën në mënyrë gati të pashembull. Si kur mos ishte drejtoreshe e Akshit, dhe që fajësit janë për rreth saj dhe e jo titularit. Si është të mundun që si pas teje, zonja vendosa si kriteri për veten dhe asi pa aftësie për veten duke qenë titular. Se kur ti bartë fajnë dikun tjetër, si kur... Me kësi tha, përgjithësi është ajo, tha. Përgjithësi është ajo, po me gjitha të ekziston një farë kodi moral i komunikimit publik. Në brenda kodit moral të komunikimit publik, dikush që thot të gjithë kanë faj, po unë e jo, kjo i bje që është e paft, por edhe paftësia dënohet, për asyë se nëse ti e i paft, nuk e merituar atë post që ke. Dhe paftësia është pa që dënushme sa edhe krimi që bë. Cili është si pas qiush, ku qëndron figura saj, përveç që është përgjithse, se përgjithse e bën titulli, drejtoresha. Por realisht nëse analizojmë punën e saj, është paftësia, apo detyrimi, apo dëshira për qenë pjesë e një, po themi, manipulimi publik. Mendoj që është një figurë shumë komplekse, sidomos edhe për të gjaj që më them, për të dyshen Agasi Beqiri dhe për gjitha biznesmenët e tjerë, për të gjukuar kollaj. Që duke qenë dhe femër, gjukoj që... Ja, më se gjukoj si femër. Jo, pritë, të marrë felin. Gjukoj që do ishte mirë mos i venim epitetet se shumë komplekse. Unë e njoh Linda Karacanajin herët, që nga 2011, ja di pak historinë dhe për e thanat njoheve tjera jashtë punës, është një vajzë që ka mbaruar medaljari, ka qenë një familje të shkëlqyer, ka një karrierë herët në Partinë Socialiste si IT, i ka ndihmuar në fillimet e sistemeve të vërtet. Dhe më vonë u përfshita Akshi. Akshi është një strukturë shumë komplekse, Baton. Nuk di a do kishte sot në Tiranë persona që do dilin pa bërë pistë të Akshi në një 4 vjeçar. Nuk po e mbroj Linda Karacanajin, jam unë që po i bëj tuf zhurmë me Akshin, pra nuk është se po mbroj atë, se ka nga ta komentuesit që duket sikur kam një hall dhe mbroj Linda Karacanajin. Unë kam qenë edhe në dalje televizive për ta mbrojtur vite më parë, për të bërë PR-in Akshit. Se më interesonte dhe bëja, por nuk është se kam mashtruar, thjesht kisha atë krah. Sot për të trajtuar Linda Karacanajin, do ishte mirë të referohemi atyre gjërave që dim nga ato dosjet e Spakut dhe çfarë gjejmë tjera informacione sakta vet. Ndryshe është një gjëti shtrikash ku mund ta bëjmë pisë çdo ditë. Te dosje ka gjëra sa ne mund ta bëjmë pisë në një emision për ta baltosur sa të duam. Ti mendon që ajo është e aftë për atë punë? Jo, koha tregoi që jo. Nuk ishte aftë për atë punë. Pra arsye se sepse Akshi ju pledoni se ka qenë person i shkelqyer, me dosje të shkelqyer, me familje të shkelqyer. Po, Akshi u kompleksua shumë nga 2016 atej dhe nuk mendoj se ishte më një person tek ndoshta në gjendje për ta ndjekur. Kjo i bie që ajo s'ka pas aftësi të thotë që unë po jap dorëheqje se jam e paaftë për vërtet. Ka ndodhur në Shqipëri, janë shumë pak të japin dorëheqje. Me kokra, edhe pas vdekjes nuk e japin. Kështu që nuk besoj se jemi të ras. Prandaj do shumë kujdes si trajtor. Nuk duhet të flas, unë po bëj pyetje, se nuk duhet të flas për Mirlindën. Po do flasin në Jo, nuk flas unë për Mirlindën. Me thetë një gjë që pash intervistën dhe shfaqësimi i komplet i tani thes. Unë nga intervista kemi flasur me prokuror. Jo. Do unë thash nga shfaqësimi është mënyra më e keqe për realisht për ta ofenduar veten. E marrë pandeura për ta ofenduar veten. Jo, nuk ka çfarë bën. Unë e kuptoj shfaqësimin kur je i pafajshëm. Por shfaqësimi duke i bërë postit, kjo është pak problematike. Se kur e bën shfaqësimin e postit që ti e drejton atëherë je pa aftë. Dhe këtu është problemi. Edhe pse të gjithë njerëzit me të cilët kam fol për të kanë thënë që është personi me ndërgjegje të lartë. Qartë. Ndërka që intervista që është zhvilluar. Këtu 10 muhabeti se ndërgjegje të lartë në të situatë që përfundoi Akshi nuk shoh ku është. Kështu që prandaj them mos të hyjmë se varet si do shohim. Ajo ka lejuar shumë gabime të bën aty. A ka qenë kushtozuar apo jo puna e saj?
Nuk arriti dot kur, edhe tani medaljen e fundit për mendimin tim nuk janë bërë ndër vetës. Besoj se mënyrën si ka dalë. Leksi kushëzimi nuk është fjalë që e shfaqson dikë. Nëse ti e pranon kushëzimin, atëherë fajësia është e menjëhershme. Përveç nëse nuk zbulohesh. Dhe ky shfaqësim nuk vlen. Fjala kushëzim nuk shkon për një drejtues. Se ai është aty për të menaxhuar veten edhe situatat. Dhe kur të kushëzohesh, atëherë aty shihet se sa i saktë je në punën tënde. Dhe kjo është çështja për cilën unë po flas për intervistën e saj. Kushdo që e ka mësuar, kushdo që e ka mësuar të flas ashtu, po thënë, edhe pse shfaqësimin e bën në vendos kriteret në rolin e fajësisë tjetër, unë them që ajo aty ka dalë e pa aftë në detyrën që ka pasur. Por intervista jemi shumë okej. A ka qenë me krim apo unë kam një vërejtje baton, për të që thua ti kam një vërejtje të rëndësishme. Po. Ja çfarë kam. Intervista që zhvilloi Duma u kritikua gjithësisht si shpëlarje ndaj Kërçanajt në disa media. Dhe në fakt, duke që ishte një gjë e tillë. Por nga ana tjetër duhet pranojmë dhe një fakt të rëndësishëm në vendin ku ne jetojmë, që mediat përfshirë dhe ne raportojnë gjithmonë dhe bisedojmë këtu vetëm ato që bën spaku, si të vërteta absolute. Tani, edhe Kërçanaj ka të drejtë të thotë versionin e saj. Natyrisht. Prandaj nuk është ajo. Sa do i pabesueshëm të jetë ky version. Aq më tepër si ta meksin pozitat që ajo është. Ajo mund mos e ka kryer zero punë e saj, por ajo ka të drejtë. Edhe Bin Ladeni po të ishte gjallë, do kishte edhe ai një version. Të vetë. Jo, Ylli, nuk është se ajo dha detaje mbi çfarë ajo din që ka bërë Daniel Shima. Ajo thjesht ajo kam kaluar ti. Të kaq tek fjali. Kështu që në këtë sens ajo nuk është punë e gazetarit. Ajo nuk është se bëri një betejë kundrejt Spakut dhe nisi ta gërvishti fasadën e Spakut dhe gjeti diçka dhe ne pastaj mbydëm gojën se ne jemi me hile ndaj saj. Ajo s'tha asgjë. Të thoshte një tek procedurë ajo në të cilën ajo mund tregonte detaje që s'ka pas asnjë rol mendimarrje, gjithë ka bërë Daniel Shima. Ta citonte. Fillonte kështu. Kemi një procedurë, nis me ref, ka viz, ka ta numrat, pastaj është bërë filan datë, erdhi ky loboj. Tregonte ca gjëra ajo. Tregonte ca gjëra dhe ne ti dinim, thonim ka drejt kjo zonja sepse kemi rënë qaf, aty ja kanë fut. Përpara se nuk kemi taj rast. Para se të dëgjonim intervistën, ne ishim të ngarkuar me dosjen e GKO-s. Pra kishim lexuar gjithë informacionin e mundshëm të Spakut kundër saj. Dhe sigurisht që të gjithë kanë një lloj paragjykimi kur e shohin në intervistë. Detyra e saj do ishte që të godiste Spakun në 3-4 pika për të fituar, të themi, një lloj besimit publikut në variantin e saj. Në fund të intervistës, perceptimi është që ajo nuk hoqe asnjë njoll nga ato që i ka vendosur Spaku. Këtë perceptim merr në fund të pavarësisht se nuk i bën gjithë pyetjet e duhura që të jepin mundësi të jepte disa përgjigje, por në të tërën e saj, ajo intervistë në asnjë sekond nuk të bëri të mendoje që ndoshta Spaku e ka gabim në një nga elementet. Do bëja edhe një lexim shtesë, vurin sikletë dhe gjykatën e lartë me masën që i lexoi sepse tha gabimisht Amedash që ai foli subkonscienca që nuk isha gjë të flisja, por tani po flas. Sikur ai vendimi ishte marrë që të fliste kjo diçka. Se ditë nga ta rojat pjesë, po... Dhe unë një kohë gjatë merrem me gazetari dhe unë e kuptoj kur nuk pajtohem me yllin të kjo pjesë, se edhe unë po ta kisha kontraktuar një intervistë me interes publik të tillë, ku ajo i kushzon disa çështje, parasysh se është në netim, do ta bëja një intervistë të kontraktuar. Dhe jo, ka rasti se kanë bërë, unë kam bërë në Burg intervistë, me Jao Salin, dhe ajo ka qenë një intervistë shumë e hapur, me të dy palët, kjo diçka tjetër, i burgosur, ai ka tani gari 5 milion shikime, YouTube, e di. Ai ishte shumë i hapur, unë ishte shumë i hapur. Dhe unë i thash, ja oke, qelluar ti mbi Azemajdarën, një moment pati një rullet të vogël, po kishte hedhur plumba, po pas ishte vrarta nga plumbat aty tjetër dhe gjithë. Pra, ishte një bisedë e hapur dhe kur e thret, se tani mos ja ngarkojmë Kërçanaj të gjitha. Kush po ngarkon këtu? Tani ky është pronar, ky zotëria këtu është pronar e televizionit. Qofse unë do ta marr tani këtë ta fërkoj, ti bëj vetëm një qop, unë po i bëj pyetje shumë të hapura, apo përpiqem. Atëherë ai perdh me gjithë intervistë. Bën një intervistë kot. Po unë po përpiqem të pyes edhe ti bashkë, edhe zotëria. Ju kam thirrë dhe ju, bile duke qenë
duke i qenë se ky është pronar këtu dhe drejtori i përgjithshëm i televizionit, është pozicion shumë vështirë. Ndaj dhe ju thira dhe ju dy të tjerë për të patur një bisedë sa më të hapur. Ky thot ato që ka zotëri. Ne jemi detyruar të pyesim, ani qofse merr asaj për ta shpëlar gjendjen, për si bisedën, për shpëlar me kjo është çështje tjetër pas. Por nuk është kështu. Varet dhe ai që bisedon, varet shumë, baton. Dhe Kërçanaj ka të drejtë thot çfarë të doj kjevi. Natyrisht. As nuk e Sa e pyet ti pastaj ç'është tjetër, apo jo? Ajo është shumë e rëndësishme që ajo ka dalë në publik, e para, që u sqaru për publikun aq sa. Unë nuk e njoh këtë grup fare. E jona është kur ti krahason dosjen. Nuk e kam Dosjen edhe fjalitë e saj, kaq është, që të flasim. Unë nuk po flas në asnjë moment se ajo ka bërë krim apo jo, që është brenda sistemit organizuar kriminal. Asnjëherë nuk e thash që mënyrën si foli dhe si amnistoi çështjet, tregoj se ka qenë e paaft në drejtimin e institucionit. Në asnjë gjë tjetër nuk fola. Se sa të janë të vërteta ato, na nuk jemi ata që gjykojmë. Ajo nuk foli as për akshin, pak fare, për të mbrojtur. Është një problem. Një linjë logjike mes mbrojtjes së akshit dhe denoncimit të problemeve në të, siç bëjmë ne shpesh për turizmin. Turizmi shqiptar ka natyrën, ka një tufë problematika nga Velipoja deri në Ksamil, por s'do thotë që brenda saj nuk ka element të bukur. Dhe ka një tendencë her pas here të medias që t'japi vetëm ato uret e zeza. Në këtë rast, akshi është një realitet, është hedhur shumë lek në të, nuk ka asnjë skenar që të ndalojë. Dora jonë është për të treguar gishtin probleme realisht serioze, jo gjërave grimcave rreth qark akshit, që të paktën kjo histori në të formë kaq groteske, do ta quaj njëkohësisht, mos ripërsëritet dhe e ardhmen të jetë më ndryshe. Kur ti bën një bisedë të tillë, direkt do akuzosh që ke interesa. Sepse më shkruan dikush këtë që thot Meksi. Vetëm fjalin para se të lexosh, vetëm një fjali. Nga ajo që pash në intervistë, pash një grua e cila në vijën e jetës saj ka pas ndërgjegje. Cili është momenti që ka humbur, ato është çështje që ajo do të flet. Por fakti që emocionalisht tregonte ngjarjen, e përjetonte dhe prekte gjërat të cilat për të ose nuk ka pas vedije të tillë që ta kuptoj se ku është ke ligjin, janë gjëra për cilat ajo do t'je përgjigje. Po kjo nuk e amniston edhe për faktin që nuk ka ditë. Shiko, ta marrim një shembull për ta prish të lloj linje arsyetimit në sekond. Daniel Shima u mor peng dhe bë publike në 20 gusht. Ne nuk e dinim programin Meçen, e mësuam më vonë, e mësuam në 16 dhe 22 dhjetor, dhe kjo zonja e ka pas varësin e saj për një 10 vite. Por kjo se dinte tu? Ka pas dhe shofer të saj, të jithë pik loti, mos t'i mandat gjitha për të grida. Kaq. Kjo e vdes të histori gjithën. Po pra. Unë nuk di pse doli, puna e saj, ta analizojnë ata që merren me PR, nuk sa po thyse asgjë, kështu që pyetën tjetër zoti Rakipi, do sugjeroja. Pyetja tjetër është një që ma bën një njohurim. Zonjën Duma. Dhe thotë, pyete pak Meksin, thotë, interesi juaj është që këto gjëra të çuditshme që kanë ndodhur nuk do ndodhin më, prandaj denonson, dhe tani do të këta që të për temën atje që s'po i përmendim te ti kompanitë gjitha. Ore në para do kthehet aty? As i para s'do kthehet asnjëherë. Asnjëherë? Është shumë kompleks procesi i kthimit parave. Ta ndorim kohë. Se këtu s'kthehet asgjë. Interesi im thuaj atij pyetësit është i shumë fish, vështirë ta shpjeguar. Mjafton me çfarë them 90% që janë vërtet apo jo, kaq. Nuk kthehet gjë, doktor. Lekët nuk kthehen, ja nuk besoj. Po mirë, fakti që Ermal Beqiri ka qenë kryesori dhe kompanitë e tjera prapë ka qenë si satelit apo njerëz afër tij. Tani akshi funksionon me këta njerëz. Pra këto kompani janë duke menaxhuar çfarë ka bërë. Po dalin shumë të ndërlidhura dhe në staf. Pra të vështirë shumë të kuptojmë sa për tyre janë fiktive. Po pra, po ka njerëz kanë ende pushtet. Një pyetje që mund të bëhet. Po çfarë ndodh tani me tendrat e akshit? Një pyetje që mund të bëhet një gazetar është si zgjidhte Ermal Beqiri të kompani. Se kishte ndora ime i zgjidhte. Ai zgjidhte. Ato bashkimet e shoqërive që bëhen rezulton nga dosja që janë pothuajse çdo herë të paracaktuar edhe ato. Pra zgjedh shokët me të cilët ka një akses të madh dhe është shumë komod me ta. Ka staf që shkëmbej me ta dhe i ka si satelit për të uzurpuar pothuajse çdo databazë shtetërore të rëndësishme kudo që janë. Gjyqësori, çështjet e gjyqësorit, tjera me radhë, kadastra, Timsi,
QBZ-ja, QKB-ja, Domethënë, gjitha. këta ende i kanë në dorë këto informacione. Mund t'i Në përdorin. një farmase po, prandaj pa të rrjedhje në mars-prill. Shko te faqja e Telegramit të Homeland Justice dhe ti ke një muaj rrjedhje në muajin mars-prill, deri në 6 prill është e fundit. Kush i ndodhi? Dhënat që nxirreshin ishin dhënat e kuvendit të fund shkurtit, i mretë të fund shkurtit. Kush i mori? Kuvendi s'ka asnjë reagim. Kompania për katse e IT-s nuk ka asnjë reagim. Genprogni vazhdon të ka interneti i endrit se ka mundetin, me hoqën internetin. Pjesë e saj histori është dhe i tendri aty internetit që u hoq nga KPP-ja atë fund janari. Kështu që prandaj them do më shumë saksim sepse këndimojmë nëse bëjmë vorbull. Ata që kanë atë kanalin në Homeland Justice, ta iranianët, që çuditërisht muajin mars e kanë shumë qeft 2006-s, kujtohen hedhin në lajme, pastaj 6 prill ndalojnë. I takon gazetarëve të kuptojnë çfarë ndodhi 6 prill, që ata stopuan, kishin shumë dhëna, kishin disa ditë që nxinin foto për dikanësh, të bënin çuditëra, të hidhin foto të tjera, apo stopuan. O ka vdeka i IT-ja iranian, ose ka humbur pasurën e Telegramit, edhe nuk futën dot më me postu gjëra. Po flet gjëra shumë të rëndësishme, Sande, që për mu janë krimi më i lartë mundshëm brenda një strukture. Jam dakord. Nuk ka krim më të madh se sa kjo që ju flisni. Atë jam përpjek të them ka 3-4 javë që kemi të bëjmë me histori shantazh në nivele shumë të larta dhe dezinformimi. E thash dhe të martën e kaluar që për mua dhe i momenti i debatit të zotit Saljani me zotin Berisha, Saljani i thot se s'përmende marrëveshjen ndërkohës, ja vlen të mbahet e pasere hapur. Më shumë nuk di të them, thjesht observoj, nuk se kam në info. Për mua të gjithë të historie ka nisë marrëveshjeri. Si një mjet shantazh, nuk them që ka pas vizione, mos t'i japim rëndësi të mëdha, mos t'i James Bondin. Qartë. Ai është ndjerë në hall her pas here nga gjërat që i kanë gjetur dhe që ka bërë gabimet e veta dhe ka thënë, ç'a të bëj? Sot çan xhoj yllin, nesër batonin, pasi Sarandin, e kështu me radhë. Dhe kjo është një histori që s'marrë asnjëherë. Fund fare erdhën dhe të unë. Po një histori idiote që unë s'kisha se lloj turpi. Madje jam i lumtur që u fol për të, po se them do ta qapë se filloi që shjulli pastaj me mua. Sot njeri jo. Edhe bën histori të tjera. Njeri që ky ka bërë një ekspertizë për për, po, tani. Ti po thuaj që çfarë ka si pasuri akshi nuk është e sigurt? Unë them që nevoja për të garantuar integritetin e dhënave digjitale që ne kemi është shumë e lartë. Dhe mjetet ligjore për ta garantuar nuk ose mungojnë. Ne kemi KLSH-n, kemi auditet e brendshme, ligji lejon një sër kontrollesh të gjithë sistemeve, duhet të gjithë bashkë të japim një farë dore akshit ta garantoj pastrimin nga ca elemente të tillë dhe ardhmja të jetë më e sigurt. Duhet që të gjitha ato lekët që ne harxojmë për tendera modernizimesh do kenë shumë probleme herët avon. Në momentin që do vjen në dyshim disa të dhëna, do të fatale. Sado kriminal që t'jesh, sado i fortë që t'jesh, sado bandën e vetë tëndën ta kesh prapa. Nuk ka asnjë mundësi që t'jesh ndikues edhe t'jesh thellues brenda një institucioni, po mos kesh përkraje politike. Ermal Beqiri është një arsye e qartë pse ai njeri është kaq i fortë. Shteti është më i fortë se çdo bandë, se çdo krim i organizuar dhe është më i fortë se sa edhe një armatë tonë banditësh. Ma thuaj për faktin që unë mund të them që ky t'i ketë 100 armatosur, mund t'jetë edhe një gjigant prej arteve marciale, t'jetë i zgjut në krim dhe në kriminalitet. Por i ka të kufizuara mjetet brenda shtetit. Ai ka një lidhje të fortë. Kush është ky njeri që prek esencialisht? A lëm për emision tjetër këtë? Nuk di ta them, por mendoj që është më banale se kaq. Ajo që ti po ilustroje është si të flasim për Palantirin, në rastin që Gjermania para disa ditëve bëri çdo gjë për mos i dhënë një kontratë dhe ja dha 3 firmave gjermane. Nuk kemi në atë skenar. Mos kalojmë në konspiracione dhe sepse i bëjmë gjërat tonë këto biseda. Unë nuk them që s'ka konspiracion aty, mund të ketë, mund dalin çuditëra të habitshme, në të ardhmen dikush mund na tregojë. Jo, mund të themi, unë them, ajo çka po bëj unë patën këto 3 javë. Kemi disa dosje, vendime PDF që na çakollën në WhatsApp. Merrim me to sa më gjatë derisa të kemi shtrydhur maksimum dhe shohim çfarë fitë të krijojnë. Kaq. Çfarë ndodh tani me tendrat Meksi? Me akshit? U njoftua krimi një agjencie të re, ç'është kjo? Jo, nuk është agjencie. Kush i zhvillon tani tendrat? Është krijuar një shoqëri aksionere nëpërmjet. Dhe i zhvillon kjo tendrat? Jo, ajo do bëj disa, me sa kam kuptuar unë, ajo do bëj ndoshta disa projekte, ndoshta do marrë në dorëzim një pjesë të stafit të akshit
dhe sistemeve ekzistues për të ndjekur në mirëmbajtjen e tyre, pra ndoshta një farë shtetëzimi, le të themi, të një pjesë të akshit, ndërkohë që operatori i blerjeve përqendruara do bëjë një pjesë tjetër të tendrave. Nuk e njoh detaj ylli, kështu që mos e jap kot mend. Unë jam më praktik te kjo pjesë, kur dalin ndonjë tender, me stafin që kam. Ju aplikon? Ti vazhdon të aplikosh? Ja, për të po të them, kur del ndonjë tender, do bësh punë, do shkosh në punë vetë. Nuk rrim bëjmë shumë filozofira, unë se kam atë pushtet për të influencuar të politikë bërje, që jam shumë i thjeshtë te kjo pjesë. Dolin ndonjë tender, nëse bëj dot letrat futem, kaq. S'pra dot letrat, qep gojën e kaq. Po tani kjo punë e bastë do hapen këto me kësaj, po do vazhdoj kështu ilegalisht. Unë them do hapen, shpresoj që po. Ilegalisht për shembull po të vjen ndonjëherë të vëmë në një gjë, s'japin dhe lekët po duan. Kjo është aspekti social i basteve, që ato janë në fillim kur ta nuk prishin një punë të madhe i soi kanë, po nuk e thmoj, nuk kanë i soi. Si që nga një lloj. Sa i thot për shembull po kapë një gjë ti, edhe sidomos batoni favori që vepër për parë, si bie për shembull, një kolegu ynë vinte Meksi, studia të gjën. Po, një kolegu ynë vinte Tela, që edhe të shtirojmë bisedën tani në fund, vinte vetëm e shikonte ai kolegu ynë një orë, mos duat edhe me emrin se nuk ka dhënë lej për këtë punë, po edhe mund të kuptohet kush është. E kishte 1.3, njeshi, x-i 5 dhe 2z e kishte 2-shi. A i mdit të këto, shumë zonë të këto të tretat, baton, 20, 30, 50 dhe i dilte, edhe sikur 1 euro të vinte, ati i dilin 5 milion. Që të pitën dhe. Edhe shumë i gëzuar priste. Se mund të vërë një njeri ore, nga këto, që ndodhi një, qa quhet kjo? Bëri një intervistë së fund me kjo. Blofet. Jo, ndodhi një blof. Po jo 8 blofe. Tali ti nuk po të blove të... Mentovat ta identifikojnë. E përmende Palentirin nga ajo që kam lexuar ai kur ka hyrë në tenderim, ai ka marrë të gjithë dosjen e të dhënave shëndetësore në Angli, për shkak se Anglia dikur ka qenë pjesë e Bashkimit Evropian e tjera, dhe mbi ato të dhëna, realisht ai ka hyrë brenda sistemit. Prandaj është eliminuar si i tillë. Po ky ku ka marrë të dhëna për të gjitha këto? Kush e ka dhënë dhënat edhe Ergysa Gazit edhe Malbeqirit? IT-t përgjegjës du sistemi. Do me thonë, kjo i bie që një pjesë e IT-ve, ato që kanë qenë mene, kanë pas rogat 2-a, 3-a, apo kanë qenë korruptuar. Mendoj që po, por element në të sens nuk dalin në prova. Që që është shumë vështirë të kuptosh nëse kanë qenë të shtyrë, të nxitur, me pagesa, apo jo, është hapësirë pesa kjo i gjërë për të spekuluar. Thash, nuk kemi mbaruar stretuarit dosjet që janë sakta dediku me dokumenta. Unë do theja për gustën time 100% sakta, për ju tha që nuk është vërtet që s'paku është aq cilësor. E dosje unë nuk është cilësor. Nuk bëj diversion tani. Diversion bëjmë diversion, po. Okej, atëherë. Kur të na vinë neve ta ashti do me thënë. Kjo është loja tani. Por që baton IT-t shqiptare gjynaftin ata në të moment fajtorët. Do ishte shumë mirë nëse s'paku të gjejnë nerva, fuqi, energji, të ato raste, kush ka bërë tilla gabime në formë shumë të qartë ndëshkohet që mos të ndëshkohen të tjerët kot as mos bëhen pis. Të nuk e dim si, tani këta kanë një kanë kuptuar politika që kanë bërë gabim që kanë kryer s'paku. E kanë kuptuar mirë. Edhe nuk e dim se do të dalen të zhvillohet dhe të marrë dhe dosje tjera i qua ti të panumërta që do dojde... Në bashkë të kafja poshtë, ti e parashikoj që në nga shkull do ishe marru kjo histori. Jemi në maj, s'ka ndodhe asgjë. Mirë, kam thënë që asgjë s'ndodhi. Meksi, me qenë se merresh me këto gjëra, shoqe izraelitit janë futur shumë thellë në këto projekte dhe si duket do e marrin... Te ushtria kryesisht duket, po. Po, dhe të jenë brenda. Tash, unë e kam duke ylli mos nga shqetëso. E ma për dikush shkronde një gjede, unë e të regoj. Mirë, dakord. Falje, baton si ajo që mu më bëm përshtypje, ky Ergysi, si është e mundur që jeton i lirë në gjithë këtë dosje kriminale. Jeton i lirë. Edhe jeton i lirë, nuk është... Nuk e di unë e ku është. Unë nuk mendoj që ai mund tjeti i tillë, nëse nuk e ka një mbrojtje nga dikush. Nuk po flas vetëm nga mbrojtja e shtetit tonë, ose institucioneve shtetërore. Pra mendon të huajt? Unë mendoj që
këtu ka një gjë që shkon për tej nesh. Është pa mundur. Mos shkojmë tani në hipoteza të ngrenë. Jo, nuk është konspiracion. Është logjike, po s'ka lidhje. Po flas? Me aq sa e kam njohur unë, do thoya që jo, por thash jam gabu shumë to 4-5-6 muaj, kështu që mund të gaboj prapë, nuk do ishte risi. Ka thënë shumë. Dhe marr me shumë qetësi nëse ka thënë shumë, unë e kam dëgjuar dhe ky pastaj jam habitur kur ky ka stopuar. Tani. Jo, unë po them prapë. Jo, bëra dhe tatuazhet, gabo prapë kam thënë. Tani, unë mendoj që kjo me dosje të përshkruajmë këtë gjithë është histori që në zhvillim. Ky është person interesant me thënë drejtën. Se unë mendoj që shkon përtej një marrëdhënie me shefin e Akshit. Unë mendoj që shkon shumë përtej kësaj marrëdhënie. Pra Durrësi do të jetë qytet krenar sot. Okej. Me binte ti. Atëherë, Tash me zhvillimet e tjera, ne do të jemi. Le ta mbajnë krenarinë njerëzve të tillë, s'ka problem. Ndoshta. Ore, mos je prishur ti edhe me këta që pjesë të... Me kë? Me njerëzit e rëndësishëm të vendit, valla, se dy palka këtu, Edi Ramën dhe Sali Berishën. Se po prishe me njerën, duhet që ndërsh me kujdes pak me tjetrin, baton se... Nuk po prishe unë. Gjithet, ka njerës kolegë të mi që më kujtoj, nuk ti them një bratë. Jo, jo, bisha ka. Po bëjte një bato tani. Ka kolegë, për shembull, që ecin gjithmonë në fjet perit. Në tel, ecin në tel, është njeri, te media, jo direkt gazetar, te institucion të gazetarisë. Ecën në tel, po ecën bukur shumë. Nuk mendoj se Batoni qenë që more ti, pra po sëmonte politikën, e kishte më shumë në sensin e shërbimeve. Pra është një person që ka një valencë tjetër i përfshirë tjera tjera. Në tërsi. Por, pra një fotografi me Vlora Hysenin. E kuptova. Pandaj ta vazhdova. Pesa me përmend emrin. Ta vazhdova unë. Por një personazh i tillë Baton, mund t'jetë të tillë, koha mund ta nxjerrë të tillë, mund ta nxjerrë me shumë valenca të habitshme, po unë do të bëja një logjik tillë. Linda Karcanaj në dhjetor, atë ditën 16 të famshme të masës, familja e saj ishte në anglisht thonë disarray, nuk di ta them shqip, çakërdin ndoshta, hiqnin rrobat nga shtëpia. Se unë e njoh pak sa. Si hiqnin rrobat? Çantat, rrobat, këmishat. Pse? Po se ishin çik me vlerë tepër nga ato normalet. Me para? Po, zhduk një makinë në gocë. Po se tani dhe shumë janë lëshuar vetëm të rrobat. Nuk i shoh si të kemë bërë në një skenar të tillë Baton që të kemë menduar gjatë kjo gjë. Kanë qenë viktimat një mashtrimit të madh në idenë që do ja hedhim. Pra, po ta vesh re, shumë periudhë gjatë për të vepruar. Po ta vesh re dhe në narrativën publike, krahasimet shpesh herë këtyre aktorëve janë tipit Gërdeci thënë. Çka ka ndodhur asgjë. Bravo 26, ja ku është sot. Edhe kemi shpesh herë, dakord? S'është më ajo kohë. Në të senso të thoja Spaku është një sukses, pavarësisht se do më ngacmoj të thotë po bën prapë diversion, por nuk po bën diversion. Janë shumë dosje trajtuara, ne duam në ditë trajtojmë të gjitha, por marrim rast për rast, trajtojmë rast për rast. Step by step. Kjo është një dosje e një grupi shumë pushtetshëm, me shumë para, keq mirë godit fort. Mund ta qyjmë fitore sot e shohim nesër. Të nderuar televizikues, kjo ishte pjesa e parë e misionit tonë për mbrëmjen e sotme bashkë me dy kolegët e tjerë. Ne thënë drejtën është hyna me paragjykim në këtë bashkëbisedim, ndoli jashtëzakonisht interesant, edhe për gjërat që... Po, sepse s'ke pat vëmendje. Dhe mua më thot vazhdimisht që s'ke vëmendje. S'ke pat vëmendje, mëse nuk do të thot që vëmendje njeriu e mban. Po e mban... E mban njeriu se ka dhe hallet e veta të tjera, kë ka hallet, unë ka mall, tjetri ka hallet, dhe tani vëmendja nuk është gjithmonë... Tani, nderuar televizikues, kjo ishte emisionin në pjesën e dytë tani zoti Meksi, që ta kuptosh dhe ti se je pronar dhe drejtorit, kemi doktorit kurorëzohet ditën e shtunë, doktor Berisha. Kemi të njëjtën përpara që do flasim për këtë, po tani do flasim posaçërisht Baton, zoti Klevis Balliu do të jetë me ne, por jo vetëm Klevis Balliu, do të jetë edhe zoti Koreshi, që do të ndryj direkt nga Lushnja për të folur për këtë temë, dhe shumë interesante se këta pranuan dhe janë njerëz seriozë, që e duan doktorin. Shumë njerëz më fshehin mua sot. More, çfarë kam bërë, telefonat pa numër, tela e dëgjie. Stil të njeri. Njerëz të rëndësishëm, këtë politikë se gjitha. Për këtë do të flasim për pjesën e dytë dhe diçka për Kosovën. Bëm përpjekje mos flisim dhe diçka për Maqedoninë, por nuk mundemi sepse autoritetet tona këtu nuk na lanë. Po, me shenusin ngjarje besoj. Nuk na lanë ambasadorin.
ti do të ja dërgove Rozhanit fotografit. A i do t'i nxjerrë dhe ti diçka do thuash. Publicitet, faleminderit shumë zoti Meksi, publicitet rikthehemi.